Mirë se ritakohemi këtu pas ndërprerjes dhe uroj që familjarisht jeni të gjithë mirë dhe të gjithë të dashurit tuaj të jenë mirë në kushtet kur jemi të shpimtarë të një situate që befason shpesh dhe në këtë fjalë do përpiqem shkurt të prek disa pika kryesore që besoj duhet të jenë kryesore në agendën tonë për bashkët, duke filluar nga zgjedhjet. Data 25 prill është data e zgjedhjeve dhe mendoj që pa humbur asnjë minutë bashkarisht duhet përmes Komisionit Ligjeve dhe me përfaqësuesit e të dy palëve të hedhim në letër ato që do të jenë reflektimet e ndryshimeve që bëm përpara kësaj ndërprerje në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë në kodin zgjedhor. Besoj që nuk ka kohë për të humbur dhe besoj që duhet të punojmë intensivisht me të gjithë fuqit dhe me të gjithë ekspertët në dispozicion për të garantuar zbatimin e ndryshimeve të bëra bashkarisht, nga njëra anë për mekanizmin e listave të hapura, ku na duhet të diskutojmë dhe të gjejmë rrugën e duhur, mundësisht me një konsensus të plot, jo vetëm brenda sallës parlamentit, po edhe me atë pjesë të opozitës që është jashtë parlamentit, mundësisht, por nga ana tjetër, detyrimisht një orë më parë. Nuk mund të jetë një proces i tej zgjatur në emër të konsensusit 100%, po duhet kërkojmë konsensus 100% për një proces të shpejtë. Dhe sigurisht edhe për të vendosur në kodin zgjedhor mekanizmin e koalicioneve para zgjedhore si një subjekt zgjedhor. Këto dyja janë pikat kyçe, besoj unë, që duhen adresuar. Ne kemi atë shqetësim që kemi pasur qysh ditën e parë, e kemi thënë publikisht që i vetëm problem për ne lidhur me kërkesën për t'i hapur listat 100% është garantimi i ekuilibrit gjinor të listave. Nëse kjo realizohet me një mekanizëm që natyrisht nuk jemi këtu të ftuar që ta shpikim, por me një mekanizëm të besueshëm, atëherë për ne nuk ka asnjë problem. Ama nëse nuk ka një mekanizëm besueshëm, mos prisni nga ne të hapim listat 100%, po qëse nuk garantojmë ekuilibrin gjinor. Listat hapura 100% që e kthejnë parlamentin e Shqipërisë mbrapsht në kohë, në një parlament ku për të gjetur një grua duhet të kërkoje mes 50 burrave, nuk çojnë as gjykundi për ne. Por besoj që kjo nuk është një sfidë e panjohur dhe një sfidë e re që shfaqet këtu për herë të parë. Bota ka eksperienca të panumërta, me siguri e ka pasur edhe këtë çështje për ta adresuar, kështu që jam i bindur dhe kam besim që bashkarisht me vullnet mirë do të gjejmë rrugë, siç e gjetëm edhe përpara ndërprerjes, që të gjitha palët të mund të ndjehen të përfaqësuara në atë që do të jetë produkti
përfundimtar, ku asnjë palë nuk mund të marrë gjitha, dhe ku çdo palë duhet të pranoj që çka nuk mori vetë, e mori palë tjetër. Nga ana tjetër, bashkohem me apelin e kryetarit të kuvendit lidhur me domosdoshmërinë për të nxituar me përzgjedhjen e komisionerit të zgjedhjeve dhe të antarëve të trupave të reja të administratës qendrore zgjedhore. Për këtë duhet ecim me shpejtësi. Së dyti janë rekomandimet e Komisionit Venecias lidhur me ligjin për mediat, ato që unë e quaj antishpifja, dhe nuk ndryshoj opinion që shpifja këtu duhet adresuar ligjërisht kur vjen puna tek mediat online. Fatmirësisht kemi një raport goxha ndihmues të Komisionit Venecias dhe mbi atë raport duhet punojmë bashkarisht që dalim në konkluzionin e duhur dhe ta kalojmë atë ligj këtu në parlament një orën parë, sepse ndërkohë shpifja po bën kërdin për ditë, për ditë, për ditë, edhe për natë, për natë, për natë. Nga ana tjetër, në atë opinion ka sugjerime shumë vlefshme edhe për sa i përket medias publike, Radiovizionit Shqiptar, lidhur me bordin Radiovizionit Shqiptar, edhe është koha për të bërë një ndryshim radikal në mënyrën se si konceptohet bordi Radiovizionit Shqiptar dhe për të hapur rrugën për të gjitha ato profile që faktikisht i sugjeron Komisioni Venecias si pjestar të bordit Radiovizionit Shqiptar dhe që fatkeqësisht janë përjashtuar në mënyrë të pakuptimt me vite të tëra nga mundësia për të kontribuar për këtë institucion të rëndësishëm publik të medias. Një tjetër aspekt i rëndësishëm që e dëgjova që u prek nga të gjithë pothuajse, por që ka të bëjë përsëri me rekomandimet e Komisionit Venecias, është aspekti i adresimit të rekomandimeve që lidhen me emërimin e antarëve të gjykatës kushtetuese. Duhet edhe për këtë të materializojmë në draft konkret të gjithë punën e bërë paraprakisht, dhe këtu pa tjetër që duhet një harmonizim i plot me partnerët që e ndjekin hap pas hapi reformën drejtësi, dhe t'i japim fund, shpresoj, situatave dhe ngërçeve krejtësisht absurde dhe shumë të dëmshme që na u krijuan në të shkuarën. Është koha që të shtymë përpara edhe draftin e ligjit për presidentin e Republikës, është një draft i shfaqur dhe i zhdukur shumë herë në skenën e debatit politik edhe madje edhe në diskutimet brendshme të palëve që përfaqësohen në parlament. Mendoj që ka ardhur koha që të ketë një ligj për presidentin e Republikës. Dhe besoj që ka edhe këtu eksperienca plot që nuk ka nevojë ti shpikim, por mjafton që ti marrim, ti studiojmë, ti analizojmë dhe ti harmonizojmë për të pasur një ligj për presidentin e Republikës që është sa i nevojshëm, aq edhe i munguar në gjitha këto vite. Pika tjetër e rëndësishme që besoj duhet meritoj vëmendje nga parlamenti në mënyrë specifike dhe këtë vit, edhe pse nuk është se kam munguar vëmendja ndaj kësaj pike, është projekt buxheti i ri, ku do mund të adresojmë
shumë çka nga ato tema që faktikisht adresohen shpesh, po shpesh në mënyrë krejtësisht spekulative dhe propagandistike dhe jo në mënyrë realiste dhe faktike. Dhe këtu kam parasysh edhe specifikisht nevojën për të adresuar pagat e mjekëve dhe pagat e mësuesve. Janë dy kategori, po mjekët sidomos, por edhe mësuesit pa diskutim, që në këtë fazë të zhvillimeve të vendit e jetës sonë ka një rol ekstra për shkak të pikërisht vështirësive plus që ka krijuar pandemia dhe besoj që ne i kemi mundësit që për mjekët të bëjmë një rritje pagash si asnjëherë më parë në këto 30 vjet, duke ju qëndruar pranë dhe duke shprehur përmes kësaj rritje një vlerësim absolutisht legjitim për ta dhe një respekt absolutisht të merituar për ta. Dhe po ashtu edhe për mësuesit si një tjetër kategori që jo vetëm në kohë të zakonshme është një kategori e veçantë, por në këtë kohë dhe sidomos në këtë vit shkollor që fillon do të përballet me një vështirësi ekstra të jashtëzakonshme për të bërë njëkohësisht dy punë, punën e përditshme dhe të gjithëhershme të mësuesit për mësimdhënien dhe edukimin dhe punën ekstra për mbrojtjen e shëndetit të të gjithëve bashkë, sepse është vërtet që fëmijët nuk janë pjesa më vulnerabël në raport me Covidin, edhe pse nuk janë plotësisht të imunizuar, por ama është po kaq e vërtet që fëmijët janë transmetues. Dhe faktikisht, çuria e fëmijëve në shkollë e rrit në mënyrë eksponenciale ekspozimin e gjithëve ne, që mund të mbrohemi sa duam, por ama në shtëpi prap fëmijët do të vinë dhe nuk mund të rrim, besoj unë, me maska edhe në shtëpi edhe pa prekur fëmijët, që është diçka surreale ta mendosh. Dhe në fund përshkohem me atë që shprehu kryetari i kuvendit në fjalën e tij hyrëse lidhur me marrëveshjen e bërë në Washington mes Serbisë dhe Kosovës. Pa tjetër që ishte një moment shumë i rëndësishëm në marrëdhëniet mes të dy shteteve, pa tjetër që ishte te jetë e rëndësishme që në funksion të këti momenti u bë edhe njohja e Kosovës nga Izraeli, por përtej faktit që kjo marrëveshje u bë në shpinë e bardhë dhe përtej faktit që Izraeli njohë Kosovën, marrëveshja nuk ka asnjë gjë të re. Marrëveshja nuk ka asnjë gjë të re, të gjitha temat e asaj marrëveshje janë tema të procesit Berlinit, janë tema të stërë diskutuara në çdo raund të procesit Berlinit. E them këtë për një arsye shumë të thjeshtë, për të kuptuar se sa shumë kohë kemi humbur ne si shqiptar në raport me çfarë faktikisht sjell marrëveshja. Marrëveshja thjesht sjell një konfirmim të çka ka qenë aty për vite. Dhe refuzimi absurd për të ecur në atë drejtim ka sjell vetëm humbje kohe. Një humbje kohe që besoi nëse dikush do të ulte kalkulonte dëmet, ka dëmet pa llogaritshme. Humbja e kohës nga
patriotizmi, nga patriotizmi fars dhe nga një luft imaginare me një fqinj që ishte dje armik. Sot është një fqinj me cilin shqiptarët kanë llogarit hapura për të adresuar, por që llogarit e hapura nuk mund t'i adresosh në kushtet e paqes, duke bërë sikur jenë luftë. Të bësh sikur jenë luftë dhe të mos komunikosh për të adresuar llogarit e hapura, cilat qëndrojnë aty me vite, thjesht dhe vetëm si municion për të mbushur pushkët imagjinare, është thjesht dhe vetëm të sakatosh popullin tënd, të sakatosh të ardhmen e vendit tënd. Nuk ka absolutisht asnjë dyshim. Të mos e pranosh sofistikimin që sjell paqja, të një marrëdhënie që në luftë është bardhëzi, në paqe s'është bardhëzi, do të thotë ti je ose i paaftë për të drejtuar, ose cinik në raport me popullin tënd. Dhe ajo që mbetet mbreslënde është se qorë shurdëria e atyre që i kanë syt, i kanë veshët, e kanë mendjen, dhe që qëllimisht nuk duan të shohin, nuk duan të dëgjojnë, nuk duan të hapen, është çka ka dëmtuar dhe vazhdon të dëmtoj Shqipërinë, Kosovën, shqiptarët në përgjithësi. Absolutisht. Dëgjova njërin këtu që bërtitin nuk e lëshojnë mbetin ne. Një këtu, po jeni, ishte me maskë dhe nuk e lidha zërin me figurën, se pash kush ishte ky që po mbron detin këtu në sallë me maskë. Por unë duhet i them kushdo që tjetë që e para, edhe po duash ti ta lëshosh, nuk e lëshon dot. Para. S'ke asnjë mundësi. E dyta, kushdo që do të donte ta lëshonte, cili do qoftë, nuk e lëshon dot. S'ka asnjë mundësi. Dhe e treta, mos u bëni qesharak. Mos u bëni kaq qesharak dhe kaq të poshtër. Njëkohësisht. Do të thonë poshtërsisht qesharak. Sepse ata cilët i fryjnë këti zjarri e din shumë mirë që këtu s'ka asgjë të vërtet, por në vend se të punojnë për popullin, duan të apërdorin popullin. Në vend se të punojnë për ata shqiptarë që janë në punën e tyre dhe s'kanë as detyrën dhe as mundësin të kenë të gjithë informacionin e nevojshëm, dhe shqetësohen, duan të përdorin ata. Duan t'i përdorin, duan të kapin një votë, kap qatë kapësh. Dhe nisen me varka mono për të mbrojtur detin në mes të diellit, duke i rënë lopatës sa majtas djathas, dhe dalin në deklarata të veshur me kostum për të mbrojtur mbrojnë detin atë katë nga cilit, ku qa deti për mbrojnë, këtë deti për mbrojnë. Si keni konstatuar gjë që ka në i zbythje detit atje drejtë Greqisë, mos ka dalë gjë tokë atje ku bëni këto luftrat me varka, keni parë gjë atje, deti aty është, nuk ka lëvizur, e para, e dyta, nuk është dot as deti, as toka, as ajri, një materje që mund të negociohet dhe mund të ndahet si që ndaheshin tenderat kur LSI-a jeton të autoritetin rrugor shqiptar. Nuk funksionon kështu. Sepse çfarë do negociatash të bëhen, ato bëhen me personat autorizuar,
nuk bëhen si muhabet varkash, dhe personat e autorizuar, kur arrin një konkluzion, nëse e arrin, paraqisin konkluzion tek autoritetet. Dhe nëse një autoritet, që është qeveria, firmos një marrëveshje, ka një autoritet tjetër që duhet ta gjykojë atë marrëveshje, që është Zoti President i Republikës, i cili nuk e di sepse është futur dhe ai në këtë mbrojtje detit, ku e di shumë mirë që po nuk erdhi deti tek ai, askush s'ka detit. Pastaj ka një tjetër autoritet që është Gjykata Kushtetuese e Republikës, për të cilën ai ka thënë se do drejtohet pasi të bëhet marrëveshja, është shumë mirë të bëj. Pastaj ka edhe një autoritet tjetër që është Parlamenti i Shqipërisë. Dhe më e bukur është që ata që realisht e lëshuan detin, sot kanë dalë ta mbrojnë. Ilir Meta, Sali Berisha, Lulzim Basha, Monika në atë kohë s'kishte lopata, kishte vetëm varkën, se lopatët i kishte Iliri, s'mund ta përfshi në këtë, se nuk e pyetë Iliri në atë kohë, bën marrëveshjen më të gabuar për Shqipërinë. Dhe si e bën? E bën në rrugë zyrtare. E bën me firma dhe me vula. Nuk ka marrëveshje me fjalë për territoret e një vendi. Nuk ndodh dot. S'ka si ndodh. As për det, as për ajër, as për tokë. E bën me firma, e bën me vula. E firmosi me buzëqeshjen më të gjatë që kam parë në njëherë në portret e Lulzim Bashës unë, vetë Lulzim Bashë kërë që ministri jashtë. Shikojni arkivin, është buzëqeshja, a i zakonisht e ka buzëqeshjen kilometrike. Ajo është një buzëqeshje me milje të panumërueshme nga një mbrapa një veshi, dhe mbrapa veshi tjetër dhe mi bindur që po ta filmonin dhe nga mbrapa, buza e qeshur të vazhdojnë edhe mbrapa. Po nuk kam prova për këtë dhe nuk mund them që ka qeshur edhe me buzën e mbrapshme. Nuk kam prova për këtë. Buzën e mbrapshme nuk ja kemi parë. Buzën e përparme, veshën veshë, e firmosi. Ka dalë Ilir Meta e ka mbrojtur në atë kohë me të gjithë peshën e ti në qeveri dhe fizike. Ishte dy fish në atë kohë dhe ka dalë e ka mbrojtur. Duke në athën ne që po provokoj me kudimës është përbënë. Dhe ne nuk kemi quar Gjykatë Kushtetuese, thashe themë. Nuk kemi quar në Gjykatë Kushtetuese, thashe themë. Vër maskën, lutem, se vetëm kur flasim këtu s'vë maskën. Vër maskën, se vetëm kur dalim këtu nuk kemi detyruar të vë maskën. Pra, ne nuk quam një thashe themë në Gjykatë Kushtetuese. Se vetëm në Shqipëri mund ndodhe i kjo, edhe në Kosovë faktikisht, që del një kryeministër apo një kryetar shteti në punën e vetë, në vëndin e vetë, në drejtën e vetë, thot një fjali dhe këtu plas peshku. Ne kemi quar në Gjykatën Kushtetuese një marrëveshje të firmosur, të vullosur, të vendosur. Dhe e quam Gjykatën Kushtetuese dhe nuk e bëm pazar peshku. Gjykatën Kushtetuese vendosi 9-0, si asë njëherë në çështje sensitive, 9-0 dhe e quajti një marrëveshje që cënon interesat kombëtare. Tani, këta cënus të interesat kombëtare që janë konstatuar si të tillë, jo nga ndo një palë të unë parlament, po nga Gjykata Kushtetuese, pra janë të fajshëm, këta janë fajtor, faktikisht, për cënim të interesave kombëtare, sot që në kanë mbrojtësit e interesave kombëtare
nga unë dhe nga ne këtej, nga Gjohana këtej që e çuam marrëveshjen në gjykatë kushtetuese. Nalë madhni, unë nuk fus njëri në burg. Qeveria në demokraci nuk fut njëri në burg. Partia politike në demokraci nuk fut njëri në burg. Që të fusësh njëri në burg duke qënë kryeministër, duhet t'jesh ose mbret në potencë, ose duhet t'jesh në një sistem partije shtetë. Unë nuk jam asë mbret në potencë, ti je, po në potencë në mbetesh, dhe asë kryeministër i partije shtetë, që t'jemi shumë të qartë. Dakord? Po ju kapni që të kapni, përsa ko keni trupesh që e han karremin tuaj, karremin e Saliut, karremin e Lulit, karremin e Ilirit, karremin e Monikës, që këtu ka ardhë dita të mbrojmë detin. Dhe që ta mbyllim këtë temë, dua që thjesht t'ju lutem të paktën këtu në këtë parlament mos u bëni qesharak fare. Se na bëni qesharak të gjithëve, detin dilni mbrojeni atje ku ka pesh që votojnë. Për ju, dilni, kapini, futini në rjet edhe shpëtoni detin imaginar. Sa për detin e Shqipërisë, po e përsëris që ta mbyllim, fjala e kryeministrit të Greqisë, për të ushtrirë 12 milje. Greqia në ujrat e veta territoriale nuk ka lidhje fare me Shqipërinë. Nuk ka asnjë lidhje. Dhe që ta dini ju që e doni kaq shumë Shqipërinë, po i ngatroni dhe hartën. Dhe jam i bindur që s'dini as sa kilometra katror ka në të vërtet. Që ta dini ju, nuk ka mundësi fizike, s'ka hapësirë fizike, aty ku gjendet hapësira ndarëse mes Shqipërisë dhe Greqisë, për të ushtruar të drejtën e 12 miljeve, që ta dini ju. E drejta e 12 miljeve është një drejt që buron nga konventa ndërkombëtare e të drejtës detit. E vitit 1982 dhe është për të gjitha vendet. Dhe çdo vend që ka mundësinë të shtrihet 12 milje mund ta bëj këtë. Aty ku mundësia nuk ekziston, thot konventa, shtetet negociojnë. Pse qa po negociojmë ne me Greqinë në qofë se do ishte kaq e thjeshtë? Qfar po negociojmë ne? Dhe po ju them që ne me Greqinë kemi nisur negociata që kanë ndaluar. Nuk jemi në negociata qysh prej ndryshimit të qeverive në Greqi. O Shqipe që fluturoni lartë, që fluturoni lartë me perime dhe me zarzavate, nuk ka negociata në zhvillim me Greqinë qysh nga ndryshimi i qeverive. Dhe negociatat mes dy palve nuk kanë përfunduar në atë kohë. Nuk ka marrëveshje. Shqipe, o Shqipe, faleminderit shumë për duratrokitet, për mos më ndërprit më, se mi e bërë si e i zhurmusi Jugoslavit. Kështu e bërë. Lutem shumë. Dhe po të them, po ju them, mos u bëni qesharak, dhe përfitoj nga rasti të them gjithë atyre që kanë drejtën e tyre që mos na besojnë ne, mos na votojnë ne, mos na duan ne, e gjitha me radhë, mos bëjnë qesharak me veten e tyre dhe mos bëjnë qesharak për para fëmijëve të tyre, duke mbrojtur detin nga zgjoja.
Në asgjëja. Sepse, për deri sa ne jemi ata që e hodhë e rëzuam atë marveshje, s'mund të jemi ata që e ribëjmë marveshjen në cënim të interesave kombëtare. S'mund të jemi. S'ka se si jemi. Nuk ka se si jemi. Dhe fjallën shqitje, mos e përdorni me vënd e pavënd për çdo gjë. Mos e përdorni me vënd e pavënd për çdo gjë. Se nuk funksionon. Nuk funksionon. Nuk është një kamion me 12 litra ujë deti që ka lëvizur pa e marrë veshju. A 12 milje. Nuk është kamionaj që ka kaluar natën në doganat që drejtoheshin nga Timi. Nuk është më ajo kohë. Timi s'ka faj se mendon se mund të funksionoj si trau i doganës puna detit. Po nuk është ajo. Nuk shkon dot deti me kamion nga doganat. Nuk ngrihet dot trau të kalu natën. Edhe del pastaj pala tjetër dhe thot po ushtrihemi nëse na erdhi kamioni. Qa bëni shumë? Që bëni shumë vitin 2020? Kjo hata e madhe, për ka 1000 gjëra dhe 1000 arsye për të bërë opozite, për të bërë... Për ku i gjeni këto? E qëroditët këtë pjesë popullit që ju beson verbrisht, ju ndjek verbrisht, që i ka sytë në vënd, ja ka dhënë zoti sytë, i ka dhënë veshët, i ka dhënë mëndjen, për i kanë lënë në takot gjitha, edhe shkojnë basberi hajtë. Po, të pak të një që jeni këtu dhe ndatë nga ta që ikën, mos flisni si ata që ikën për shdo që. Kopja atyre këtu, po të marrin detin të. Deti është aty, nuk ka kush e merë, dhe një gjë të afiksoni mirë në kokë, të afiksoni shumë mirë në kokë një gjë, që sa t'jem unë në të të tyre. Do bëjmë më të mirën. Pa tjetër që kemi bërë gabime, do bëjmë dhe gabime. Po të cënim interesa shkumtare kur. Dhe nuk është fajim se ju këtu dhe disa në Kosovë kujtoni se mund të fitoni me Serbin duke gjuajtur në ajër. Nuk funksionon. Dakord? Kështu që së shfajim këtu. Nuk është fajim, ju demokratët e mdhenj shumë që keni frikë nga takimet dhe që takimet i quani fajin vetë vete. Mos merni atë frikën e lullit gjithë, lulli ka frikë takohet me mua, imagino se si duket kur takohet mund me tjerë. Mos merni këtë, takimet janë gjithmonë pozitive, edhe në luft, jo në paqe, edhe në luft kur ke mundësi takohesh me atë që po lufton, takohesh. Dakor? Utrohja nga çfarë? Nga çfarë? Utrohja nga çfarë? Nga çfarë? Çfarë? Aman, mos manzirë, se do nga prishësh fillimin e këtij sesioni, jo, t'lutem, mos e nxirë, t'lutem, jo.